Pse po ju tut? Nuk është çështje tute, është çështje legjitimitetit bre. Nuk kemi krye prokuror. Pa e ka më kushtetutën edhe do me punu sot. Ja, po s'ka lidhje presidenti me legjitimitet hiç. Nuk ka lidhje me legjitimitet. Jo, Legjimiteti ma, merret me votë. Presidenti vetë me nuk mbush do një të kriter votë se zgjidhet drejt për drejt. Në kohën zgjidhet drejt për drejt, a lyp legjitimitet. Qashtu. Kur janë zgjedhjet që vijnë prej parlamentit, nuk ka legjitimitet. Legjitimiteti merret ku vend. Ku është punë me institucion? Jo, legjitimiteti jep kushtetuta. Po shkojmë zgjedhje. Po, sepse po shkojmë zgjedhje, sa i vogli që me mendzi po rrin kom, po lyp president. Kush po lyp? Ma i me 13% si me mendzi me në kom po rrin. Ja, mos s'munesh të Kush lypi? Po e cili president? Se lyp karrike. Po je 13% se lyp karrike. Shikoj, je të përdorur fjalor banal. Nuk mundesh të Banal lyp të përdorur. karrike me 13%. Kur e dëgjove ti në me atë gjikun të lyp president? Po mua marrë se Po Po pse marr me nuk glabru Po xhavi, pozitat Po xhavi, shku. E pse mundet me marrë krye parlamentar pra? Por si ta zoti Kurti, jo pra ja, pse ajo është marrëveshje Ah, politike. do të thotë krye parlamentari më bën këtij. Po, po bajka. Unë unë jam fitues edhe unë e luaj lojën. Në në demokraci lojën e luan ai që fiton. Veç jo, po e bën lojën Jo, ai që populli, huan shko. Ai që huan. Bash gabim e kije. Po shkojmë Je, qeveri, bash gabim e po kije. bashkëpunim ose Demokraci, zgjidhje. demokraci. Në demokraci ka përgjegjësi apo bën lojë ai që fiton më shumë? Rregullat janë qartë, ajo kushtetuese Po lypin shumë. Kush po lyp? Ka pëlqy Kush po lyp? Po lypin të janë. Ja, partive. Ti që këtu Ja, ajo ascensori për me hyrë karrik president. Ascensor për Ascensori. Ke marrë një paroli tepër s'mund me destruktiv. kont veta, mund Tepër të destruktiv. Kne i lyp me s'me shku vendin zgjedhje, kne i lyp president, a kne i rolin e ki tepër destruktiv. Nuk ka lyp të mira nuk del me një kandidat konsensual të dy ditë unë po them duhet të bëhet përgjegjësi Nuk ka lyp president. Ka lyp. Hajde ulem. Nuk po amnestoj. Nuk po amnestoj. Qofse shkon me figura politike. Pa toshi i shet, Para ha? Glaukut me kurse meriton. Fantastike. Që ja ka bo lidhës demokratike. Dje ose për dje tha. Wow. I kam ofru kryetarit lidhës demokratike, zotit Abdixhiku me qenë zavendës em. Po. Dhe kur unë mungoj.